地。Përshëndetje gjithëve, marrëve organizatorëve të cilët kanë sjellë këtu për këtë katastrofë shqiptare, e cila të bërë me Europa Nostra është ndër partnerët zyrtar. Iniciativa e zhvilluar nga Tike për Europën dhe Komunitetin e Shteteve të Pavarura. Nda të rrezikuarave në programin e Europa Nostras. Ne kemi protestuar këtu, kemi ngritur shpesh herë zërin, por kishim bërë kur menduam ta bëjmë sot në këtë ngjarje kaq të rëndësishme. Art tek ura e zogut. Dhënës kam dëshirë të ftoj në skenë autorin dhe interpretuesin zotin Hekuran Koka për na sjell diçka. Stilin dhe stilin e harçeve të saj, prej çeliku, konsiderohet arrit në emrin e mbretit zog të Shqipërisë. Ura njihet dhe si ura me 5 harçe. U zbatuan nga inxhinieri shqiptar Gjovalin Gjadri, duke përdorur materiale. Ajo përbëhej nga 6 harçe, por një nga harçet u shkatërrua gjatë luftës së. Ura nuk është mirëmbajtur dhe është në gjendje të avancuar dëmtimi. Struktura është në rrezik të menjëhershëm nga ndërtimi i dy urave të reja mbi lumin mat në vitin 1980. Viti 2021, komuniteti lokal ka kërkuar të ndërgjegjësojë mbi gjendjen aktivitetit ngrohtur dhe venenc. Mund të mos kesh asë këmë në dhomë një zotëri, por ke busqeshje ka që njërzore. Mos përra e më burë, shatë të shumë të me. Ka ujqë dhe dele, ka pasanik, e kam zbathun me gjele. Por këtë se kuptoj, pëse në tokë së ndëm dhuna, forca shtasore, jo mendja, jo puna. Se ma dashonis, si lanë kërkund vend, a thu se njerëzit janë gjithë pa mend, spat bota njerëz të menqëm, pat, po si spat, po o kjenë të plakun o të vorfen pafa. Pa ndaj unë e dua atë andrën e mirë, që njerëzit dikur me hirë o pa hirë, të rëdzojnë e përmbysin kultin e dhunës, instiktet shtasore të menis dhe të fortunës. Dhe në vendin e tyne do vetë mirësia, mendja njerëzore, zemra dëshënia. Falinderit. Ta e sot bashkë me ju dhe me gjithë pranishmit, por jo vetëm, ura e zogut është futur sot në 7 më të rrezikuarat nga Europa Nostra. Lista e 7 monumenteve dhe vendeve të trashëgimisë më të rrezikuar në Europë në vitin 2022, sa po është shpallur bashkarisht nga Europa Nostra. Zëri Europian i shoqërisë civile, përkushtuar ndaj trashëgimisë kulturore dhe natyrore. Trashëgimia kulturore është më tepër se gur dhe kocka nga e kaluara. Ajo është një burim kyç për identitetin, aktivitetin dhe rritjen ekonomike europiane. Fuqia e saj pozitive dhe kohezive lidh qytetarët dhe komunitetin e Europës. Për të gjitha këto arsye, Instituti BEI është edhe një herë krenar që përmbështet programin në 7 më të rrezikuarat nga Europa Nostra, organizatën kryesore europiane të trashëgimisë kulturore. Trashëgimia jo ne na populli më i vjetër i Europës e tjetra e tjera. Në fund kur nisim me numru që kena na trashëgimi me kalëzu që jena ma të vjetër i Europës. E s'kena kur gjon. Ura është në 100 vjetë, së është ura dhe rëzikon që mësë me e kapë në 100 vjetëshin. Pra na janë shumë e rëndësishme që ne mirujt këto që kemi dhe me pas që mullon trashëgim edhe fëmijëve tanë. Sot jena mledh me rezitu ka i vjerësh, jena mledh në tlejshës me tlaqit, jena bo bashk dhe unë do ju themi poezi që
Të kërkosh falje është e rëndë, është punë burrash. E ne, burrat ne kanë vra. Arresa është e keqe, është gurë varri në natën e kujtdo, është e lotëshme. E lotëshme është edhe urrejtë, varri në netët dhe gjithë civilit, pra ne zdim me kërku falje. Dhe të atyre që s'paden varasi, të atyre që qenë ushtarë pa njohur të lusrave pa kuptim. E s'din me kërku falje. Të gjallët trembën prej kujtesës, kanë frikë të shohin pas qyra të gjenë amiq nga do të të cilët shfrujnë një natën që kanë daj vetës. Po s'lipët në qilë që ka është në tokë. Qilë është i të vdekurve dhe i përëndis. E të vdekurit janë të fort, kanë nevoj për një gurë varin në shpinë në zemë për të harru. Se të kërkosh falje është e ranë, është punë burrash. Nena i kanë vra. Stane, flinë plak të pashurueme, më skjoj. Edhe në kjofë se gjytë dhemin, prej shpeshës kohës, e sytë zgavrat janë bë, e jo vetëm prej moshës, më që dhe mu kja i mbashk, si që më ke mësu edhe me dasht, sepse nena ju me ti e din, na bashkin e mësu me nda malin, bashkin e mësu dhe me vëllu valin, bashkin e mësu edhe kafen me pi, si dikuj më vëtër ku një zezjarnin, bashkin e mësu me u pa gjatë mësu e me i thë njëna tjetërës, o zë, që ka bëjën pa ty? Nëna njëne, një gjë, ku vetëm të mësiesh, po ku vetëm të ndihesh, e kur të marrësh me u qua, me u kujdes për mu, më si lotësht ti kesh fshi e ka përdi kocin, kujto u shpjet madhe, u në mëjnë teje, fitu si strukon, gjithmonë fëmë zeme. E që duhet diploma në këtë vënd? Po kualifikimet, përse duhen val, kur idioti mundohet të t'jap mend. E ignoranti, drejton, e bën pall. Ka 30 vjet që mendja shkelmohet, kur bota e qytetëruar e blen me valut. Këtu, kush do nga turma mund të diplomohet, pas i bën ca lek me profesionin hajdut. Dhe harën këte monument kulture, që po varrosë çdo ditë, poshtë kamëve të veta. Unë për përshëndes me një fabull, me qenë se jemi mbledh edhe për të bë qik art me poezinë. Me... Ujku. Një ujk kishte mësuar se nga farefisi vetë një pjesë kishin emigruar, ishin ngullur në qytet. Prej asaj jetën në pull, kishte nisur të dyshonte, të rënte atje i lirë, a qytetin të provonte. Kështu një dimër, spriti më, ndoq një pruën dhe shkurrishte, për midis qytetit ratet sa qenë në një lulishte. Afrohet i përmaluar të njihte kushrinjt e ti, për nga qpa pas kësh gabuar, as kush nuk i dha miqësi. Diku njohu sa qenë fshati, kishin qenë roje në stan, i kish ka të ndisur fati lupinin në një kazan. Pa që nushet, si zënjushet e lidhura pas litarit, qenë të mbërthuar në hunza i shetisnin trotuarit. Eq nuk pa në përrugica, qenë që lihnin të marrosu, sa të tjerë majmër si gica, sa fat keq e të zgjëbosur. Ka ke gjatë, por e mërziteni. Nis të shkruaj dhe nuk mundem, fryma gati ka shtëruar, zvarit penën në për letra, zvarit këmbë, zvarit duar, ndjej jam lodhur, raskapitur, në këtë terë që s'ka të sosur, kjo lëngat më ka drëvitur, po shtëruar, sakatosur. Shoh të më vrasin dit për dit, në përsheku jam e vrarë. Më një gisht më ndjerin sytë kur pëllambën ven bi bal. Në ekrane me plotë ngjyra fokusojnë lotët e ngrohtë, ndërsa dhimbjen pak ma njohin këta manekin të ftohtë. Mjafton loja të nisë mbarë, anisë mbi plagë më shklasin. Thonë rëfenjen si përral në publik, duar trokasin. Kur gjithë shkat ketë përfunduar, ata shkojnë gjithë nur e gaz,
shuhen dritat me gjithandra, veç gënjimi më ndjek pas. Kesh shtëpi luksoze, balkon me kangjella mund të mos kesh, as rrug të shtruar dhe me neone, për i njerëzishë mund të jesh. Mund të mos kesh rroba të shtrenta, këpuc të reja mund të mos kesh, mund të kesh pak lek në gjepa, por i njerëzishëm prap do jesh. Mund të mos hash ushqim të zgjedhur, lodra të bukura mund të mos kesh, mund të kesh kohë pak për të bredhur, por prap njerëzor ti mund të jesh. Ndryshe nga herët e tjera në fakt, sot po bëjmë një aktivitet ndryshe, nuk ka më protesta, do të ketë ndoshta dhe me shumë siguri në të ardhmen, por sot kemi vendosur të bëjmë një pasdite poetike, duke mbledhur bashkë jo vetëm institucionet, por autorë të ndryshëm të zonës tonë, duke sjellë pankartë në një vend kaq të bukur siç është Ura e Zogut, për të cilën ne po luftojmë shumë që ta mbrojmë, dhe të japim mesazhin që kjo ur jo vetëm është lidhse për dy zona të ndryshme, por mund të jetë ur lidhse për artin, por mund të jetë edhe përdorur për në arsye shumë të vyra si kjo sot. Ura ka kaluar në 7 monumentet më të rrezikuara të Europës. Dhe kjo fal nominimit ton, fal gjitha aktiviteteve dhe sensibilizimeve që ne kemi bërë dhe fal asaj mbështetje që na është dhënë nga ana juaj si media, dhe unë dua t'ju falenderoj sot ju të gjithë për gjithë punën tuaj të jashtëzakonshme që keni bërë. Ne jemi sot për të deklaruar dhe për të prezantuar përpara jush këtë nominim e cila ka ardhur nga Europa Nostra, duke patur parasysh se është vërtet një monument kulture me shumë vlera e cila është bërë në përzgjedhje të ngushtë nga inxhinier dhe nga arkitekt ndër më të njohurit në Europë, dhe është vendosur të kalojë në një nga 7 monumentet më të rrezikuara të Europës. Kjo për Shqipërinë do të thotë shumë, kjo për ne do të thotë shumë, kjo për Urën e Zogut do të thotë shumë, sepse ne shpresojmë që nëpërmjet këtij nominimi të jepet të hartohet një projekt i detajuar nga inxhinier që do të vinë nga Europa për ta parë dhe për të patur në fund një projekt se si mund ta ruajmë, dhe më vonë shpresojmë që të kemi edhe një financim nga organizatat ndërkombëtare për ta mbrojtur dhe për ta kthyer në gjendjen e përparshme këtë ur. Nga ana e ministrisë ka patur një reagim deri në këto momente? Deri në këto momente ne nuk kemi patur asnjë reagim, qoftë nga ana e ministrisë, qoftë edhe nga institucione të tjera përgjegjëse për monumentet e kulturës. Është shumë e rëndësishme që ne monumentet e kulturës të jetëzojmë duke i kthyer në arena të për aktivitetet kulturore të ndryshme, sepse poezia me kulturën është pjesë e kulturës, ashtu sikur se edhe monumentet janë pjesë e kulturës, dhe është shumë e rëndësishme që brezave që vijnë të lëmë trashëgimi një diçka që mos jetë vetëm letër, të kemi edhe diçka të prekshme, siç është kjo urë e cila fatkeqësisht nga lavdia e kohës së saj sot është kthyer në një problematikë që po rrezikon ditë ditës shembjen.